Vendimi për të mos dhënë asnjë qindarë shpërblim për pensionistët me rastin e festave të fundvitit duket se nuk përbën asnjë çudi për këtë kategori. Të zhgënjur madje dhe me ironi, zërat të ndryshëm të moshuarish e konsiderojnë vendimin si të turpshëm, duke shtuar se dhënia e shpërblimit 10.000 lekësh për punonjësit e administratës duhet ndarë mes kësaj kategorie dhe këtyre të fundit. Pensionistët do të nxjerrin nga kriza Ridvan Botën e Sali Berishën. Sali Berisha me stafin e tij janë të abuzuar në lekun. Po, kjo sternon, sternon, nuk është e përqishme kjo. Është me e përqishme pensionistët dhe pide se sa, në sa atë një sratës. Pa tjetë dhe në meri pensionistët. Stresa me e vojtër, me e përnuar, me... Qeveria se ka menduar i qmirat, po. Shumë ka bim bile. Po, faktikisht nuk është i drejtë, sepse dhe pensionistët duan të gëzojnë diçka për fund vitin. S'ka problem, ne u mësuam edhe me shumë edhe me pak. Nuk është drejt hiç fare i bi. Shumë keq. Më ne vetë për vetë vet, po zhvasin e po vjedhin. Diktator mo kisha u vënë ka qi. Na duam të ham, duam bëjmë mbi të ri. Mo kisha u vënë mos ka qi. Lajmi për mosdhënien e shpërblimeve u konfirmua gjatë së premtes nga vetkreu i financave Ridvan Bode. Rreth 570.000 pensionistë në të gjithë vendin do të duhet i kalojnë festat vetëm me të ardhurat e tyre mujore pa marrë asnjë lekë shtesë. Ky është i dyti vit radhasi që pensionistët nuk marrin më shpërblim për festat e dhjetorit. Një vit më parë, qeveria nuk shpjegoi arsyen publikisht, ndërkohë që për këtë vit, shkak, sipas ministrit të financave Ridvan Bode, është bërë kriza financiare.